Çfarë të shikoj? E shikon tani? Shikoj një burrë që po ndron një gomë. Po. Edhe? Edhe ai ka nevojë për ndihmë. Përshëndetje! Ju atje! Vura re që keni disa probleme mekanike. Mika ime edhe unë po udhëtonim këtej edhe ju vumë re, edhe duket sikur ndoshta ju duhet pak ndihma jonë. E di, mua më pëlqen me të vërtetë të ndihmoj dikë që është në nevojë, kupton? Kështu që kur ju pashë këtu, nuk munda të rezistoj dot. Ju lutem mos u shqetësoni për asgjë, sepse nuk ka asgjë në botë që do ta bëja më me dëshirë se sa të ndihmoja dikë. Si shkoi? Ah, çdo gjë në rregull, besoj. Argëtuese në fakt, ai tipi Nuk kishte nevojë për ndihmë? Po, si e gjete? E çuditshme shëtitës, por ka një kohë për të ndihmuar dhe një kohë për të Përshëndetje, e ju! Përshëndetje shoku, për ku jeni nisur? Çfarë? Ju thashë për ku jeni nisur? Do të shkoni lart, poshtë, majtas, djathtas për në veri, ë, më thoni. Pse pyet? Për këtë? Jo, më pëlqen mënyra si je veshur, edhe kapelja jote. Gjithashtu dhe këpucët e tua. Pra, ti nuk ke nevojë që të shkosh diku, po thua? Të shkoj diku? Sigurisht që po. Kam disa orë që pres. Ja ku po vjen ai që do të më marrë. Tamam në kohë.